Mirdita. Faleminderit. La përdaj, pyetja e parë, në gjykimin tuaj, konventa e djeshme e Partisë së Lirisë dhe deklaratat e Zotit Meta për një rithemelim të kësaj force politike, pra nga ish LSI-a në Partinë e Lirisë. Si i pat dhe si i lexuat mesazhet e Zotit Meta? E gjithë konventa e ditës së djeshme e Ilir Metës ishte u mbizotrua nga një gjua agresive kundër ndërkombëtarve dhe veçanërisht dhe çuditërisht me thënë drejtën kundër Ulzim Bashës. Ma dje më shumë se një konvent ose një ligjërim ose një retorik e cila fokusoi tek ajo që Meta pretendon për të rëzuar pushtetin dhe për të rëzuar Edi Ramën, duke si një mbledhje e partisë vjetër të Metës për të rëzuar armiqtë e rinj. Në këtë rast, a ju fokusua kryesisht tek armiku i ri, cili ishte Luzim Basha. Çuditërisht, Ilir Meta nuk e përmendi ditën e djeshme kreun e Spakut, Altin Dumani. Pse, si pasus, ka qenë qëllimshme mos përmendja dje? Sigurisht pra, po them, Meta dje kishte një target grup tjetër, target grupi i Metës ishte sulmi i ndërkombëtarëve, nda madje ai shpiku çuditërisht që se kishin dëgjuar më parë një armik të ri siç ishte ambasadori italian dhe njëkohësisht fokusin pastaj e mbajti të përqendruar tek tradhtia e Lulzim Bashës. Në planin politik, konventa e djeshme, sidomos në kohën në cilën po kalojmë dhe në periudhën në cilën po kalon në Ilir Meta, në planin politik publiku është më tepër i tërequr pas shfaqjes të Ilir Metës, pas atyre videove që ai poston her pasere në rrjetet sociale, është më tepër i tërequr pikërisht nga shfaqja dhe nga imazhi sesa nga ato që Meta artikulon politikisht. Ndaj, si që pa edhe ditën e djeshme, pjesëmarrja ishte jashtëzakonisht shumë e vogël, sepse gjatë kësaj periudhe shqiptarët u mësuan me një met i cili ipën në paralele, një met i cili bën stërvitje, një met i cili jep shfaqje, se sa një met që artikulon ide dhe artikulon mendim politik. Kështu që pastaj ato konfliktet midis Metës, midis bashkëshortes së tij, ato janë shfaqje të cilat edhe mund t'i kurseshin në gjykimin tim publikut shqiptar. Gjithsesi, duke etiketuar Lulzim Bashën si tradhtar, dërgoj një mesazh që Basha dhe Rama janë së bashku. Po sigurisht, po nëse Basha dhe Rama janë së bashku, atëherë pse duhet të fokusohet i gjithë targeti i sulmit tek Basha dhe Rama mos e përmendet ose Rama të përmendet për mirë, siç tha që Rama i mbledh njerëzit e tij, u kërkon llogari, u thos se sa shpërndarje dhe se sa like kanë bërë në rrjetet sociale. E gjithë retorika e Sali Berishës dhe Ilir Metës gjatë kësaj kohe ka qenë e përqendruar tek Lulzim Basha. Ata nuk e kanë konfliktin dhe nuk e kanë sherrin dhe nuk e kanë problemi me Edi Ramën. Ata e din që në gjendin në të cilin ata janë, përballë skandaleve të mëdha të qeverisë, ata nuk vinë kurrën e kurs në pushtet. I vetmi, ose e vetmi alternativ, pavarësisht se duket si e dobët, pavarësisht se ata nuk në retorikën e tyre nuk e marrin fare konsiderat duke thënë që ai nuk ekziston, Basha është i dobët, ndërkohë që pastaj 24 orë në 24 merren vetëm me tradhtin dhe merren vetëm duke sulmuar Lulzim Bashën. Tani duhet të ndajmë, Lulzim Basha është i dobët për këta njerëz, Lulzim Basha nuk ka rëndësi për këta njerëz, apo Lulzim Basha pas ka peshë dhe pas ka rëndësi për sa kohë që këta merren gjatë gjithë kohës duke sulmuar Lulzim Bashën. Se kush është në pazar dhe se kush është në marrëveshje me Edi Ramën, u pa në zhvillimet e fundit në parlament, u pa në atë që Basha kishte paralajmëruar që amnistia penale midis rithemelimit dhe midis Partisë Socialiste, në fokus të saj nuk kishte atë që po thuaj pra për të liruar të përgosurit, por në fokus të saj kishte për të goditur Spakun dhe gjykatën e posaçme, duke i dhënë një mesazh asaj që pavarësisht se ju jetoni dhe ju i dënoni të korruptuarit, ne me marrëveshje politike jemi gati të lirojmë ata ashtu siç u bë e ditur edhe nga media rreth 80 të dënuar nga gjykata e posaçme për korrupsion, përfituan nga amnistia. Pra se kush është në pazar me Edi Ramën
për arsye të njohjes politike nga ana e Edi Ramës, është e qartë dhe shqiptarët po e shohin dhe po ju bëhet e qartë për ditë. Ndërkohë që Basha nuk anatemohet për atë çfarë Basha përfaqëson të vërtet, por anatemohet për atë që Berisha dhe Meta duan të mbajnë pikërisht atë, po themi, flamurin e opozitarizmit dhe i vetmi politikan, po themi, nga opozita i cili nuk ka një problematik me SPAK-un ose me drejtësinë, përkundër se ai është për herë dhe për ditë në mbështetje, është Muslim Basha. Kështu që na duhet një armik për të mbajtur flakën e kashtës propagandës ndezur. Ndërkohë, vajtja për herë të parë e Ilir Metës poshtë pallatit të Zotit Berisha, fjalimi që ai mbajti, si e lexoni ju këtë? Vajtja e Metës pas një kohë të gjatë poshtë balkonit të Berishës, duhet ta kujtojmë pas një kohë të gjatë hezitimi dhe një kohë të gjatë mos përmendje të Sali Berishës, sepse janë vetëm këto javët e fundit që Ilir Meta ka ndryshuar retorikën e tij, por ai më para synonte të jepte mesazhe të ndryshme nga ato të Sali Berishës, synonte të jepte mesazhe të ndryshme nga ato të Foltores, dhe vajtja e tij dhe përfundimi i tij poshtë balkonit të tim tregojnë hallin e madh dhe mungesën e shpresës që Ilir Meta ka tek kauza e tij dhe tek e ardhmja e tij politike. Pra të gjithë hallexhinjt e SPAK-u dhe të gjitha hallexhinjt e drejtësisë janë mbledhur poshtë balkonit të Sali Berishës me idenë se aty, duke u ngrumbulluar dhe duke u bërë shumë, do t'i bëjnë presion SPAK-ut dhe do t'i bëjnë presion drejtësisë, ndërkohë që siç po e shohim dhe nga zhvillimet e fundit, vetë njoftimi i thirrjes kryebashkiakut të Tiranës Erjon Veliajt në SPAK është një mesazh i hapur dhe i qartë që prokuroria e posaçme është e vendosur dhe nuk pyet nga kërcënimet ose nuk pyet nga shantazhet e politikës. Kështu që vajtjen e Metës pas hezitimit të tij të gjatë poshtë balkonit të Berishës e shikoi si një lëvizje të detyruar nga anë e tij, si një lëvizje pa rrugë dalje, por dhe si një mungesë perspektive dhe një mungesë të ardhme të aksionit të tyre politik. Pra është ajo ideja që në fund fare të vemi nga të vemi të fitojmë dhe të kemi mundësi të shpëtojmë se çfarë mund të shpëtojmë në planin elektoral. Dhe një pyetje të fundit. Unë po shikoja dje në rrjetet sociale Luzim Basha ka nisur një sër takimesh, nuk e di, Milano, apo se ku ishe në një qytet të Italisë. Duam apo s'duam ne përit, zvërtetës socialistët në Shqipëri ka nisur fushatën. Takime me bazën, takime të mëdhaja që ka zhvilluar Zoti Rama. A duhet që Zoti Basha, Zoti Lapardhaja, për qënë vërtet një parti që ka dhe vullën dhe forcë kryesore opozitës, të nisi njëherë takimet dhe fushatën në Shqipëri dhe në pas me diasporën? Po, Lulzim Basha duhet nisi fushatën sa më parë në Shqipëri, por ai ka zhvilluar dje një takim në rajonin e Lombardis në Milano me pjesëtarë të diasporës atje. Por njëkohësisht duhet ta themi që Lulzim Basha gjatë kësaj periudhe, pavarësisht lart medias dhe pavarësisht lart vëmendjes së medias, ka qenë vazhdimisht në takime me grupe të caktuara interesi, qoftë me takime strukturore me strukturat e Partisë Demokratike, duke i riorganizuar dhe duke i formuar ato në të gjitha, i ka ngelur shumë pak deg në 2 ose 3 deg në të gjithë Shqipërinë, por dhe me grupe të tjera interesi. Pra nuk është e vërtet ajo retorika që Luzim Basha, pavarësisht sulme ose pavarësisht retorikës që nuk po punon ose nuk ka lëvizje ose nuk po zhvillon takime. Jo, Luzim Basha gjithkohë është në takime me demokratët, gjithkohë është në takime me faktorë të ndryshëm dhe gjithkohë ka zhvilluar takime me elektoratin, qoftë këta demokratë, qoftë po theme me grupe të tjera interesi. Sigurisht që Partia Demokratike ka kaluar një periudhë të jashtëzakonisht shumë të vështirë. Partia Demokratike ka pasur një përplasje të gjatë vllavrase e cila vijon të japi të vijon ta mbaj në lëngim, po themi në mënyrë figurative,
trupin e Partisë Demokratike, kështu që Luzim Bashës i është dashur të përballet me të dyja sfidat, nga njëra anë ai të bëj politikë ditore dhe të artikuloj teza dhe ide të cilat i takojnë politikës së ditës, ndërkohë që nga ana tjetër i është dashur të kuroj plagët e Partisë Demokratike, të cilat janë shkaktuar jo për fajin e tij sigurisht gjatë kësaj periudhe. Na Pardaja, unë të falenderoj për këtë analizë. Ditë mbarë dhe falenderit. Faleminderit edhe juve, ditë mbarë. Faleminderit. Ishim me analistin dhe pedagogun Amir La Pardaja.